Edhe në komunën e Preshevës do të mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme komunale, pasi 2 muaj më përpara u shpërbë kuvendi komunal. Zgjedhjet i ka shpallur presidenti serb, ndërsa ato do të mbahen më 28 mars. I pari kuvendit të Serbisë Ivica Dačić, pas më se 2 muaj nga shpërbëria kuvendit komunal të Preshevës, ka shpallur zgjedhjet e jashtëzakonshme lokale në këtë komunë për datën 28 mars. Ndërkohë subjektet politike që veprojnë në Preshevë janë shprehur të gatshme për pjesëmarrje në këto zgjedhje. Partia Demokratike Shqiptare është e bindur pa dyshim se do të kap timonin e drejtimit të komunës Preshevës dhe të shronjos një herë për gjithmonë një qeverisje absolut sharlatane, sepse për këto 4 vite është i pesti pushtet që formohet për vetëm brenda kësaj periudhe 4 vjeçare. Kemi bërë të gjitha përgatitjet e duhura për të paraqitur një plan konkret zhvillimor dhe një listë njerëzve kompetent për të qeverisur për 4 vitet e ardhshme Preshevën, për një Preshevë më të mirë, për një të ardhmen më të mirë, ftojmë të gjithë qytetarët të mobilizohen dhe të angazhohen masovikisht. Edhe kryetari i Alternativës për Ndryshime Shqipëri Marifi, i emëruar nga qeveria e Serbisë në krye të organit të përkohshëm, në llogarinë e tij në Facebook ka nis tashmë fushatën parazgjedhore. Ndryshe, në komunën e Preshevës aktualisht veprojnë 3 parti politike shqiptare dhe 2 parti serbe, si dhe disa grupime qytetare që pritet të garojnë në zgjedhjet e jashtëzakonshme të 28 marsit.